Presidenti Turk, i Tayyip Erdogan, ka uruar Aleksandr Vuqë dhe së nësën e ti për fitore në zgjete e mbajtura së funën në Serbi. Si shë shërbimi për bashkëpunim me media të presidentit të Serbi, Erdogan ishë ndër të parë që i dërgoj një mesashorimi Vuqic. Inderua president, inderuar mik, në emër të tim dhe në emërin tim, ju përgëzoj si qërish për suksesi që keni arritur në zgjete e mbajtura të dilem 17-etor, me dëshirën që rezultatet e zgjeteve të, të, të sildim më të mira Serbis. Rezultatet të zgjedive konfirmuan dhe njerë se populli e vlerëson gjithë shka që bëni vazhdimish për mirëqenjën dhe zhvillimin e vendit tuaj. Miqësia e for dhe bashkëpunimi si qërë që kemi zhvilluar me shkëllqësin tuaj, do të namunësoj të forcoj më tej mardhënje dy palqe me disë turqisë e serbisë. Jam i bindur se në këtë të të vështirë dhe të ndjeshme që pokalon e gjithë bota, bashkëpunimi ju një ngusht dhe të vazhdoj të kontribej për parqen dhe stabilitetin rajonal. Besoj se vizitajme në Beograd dhe cilë të të abinë në periutën e arshme, do të forcoj më tej mardhënje tona, dhe se do të jetë një mundësi për të diskutuar gjire si për tema dy palqe dhe rajonale. Shfritozoj rastin të përsëris urimet e mira për shëndet të mirë dhe lumëturri dhe t'i uroj pache dhe prosperitet popullit mik të Serbis, thuet në urimin e presidentit Erdogan. Edhe presidenti Azerbajgjani Ilham Aliyev ka uruar vujqish për fitorin e ti në zgjedhje. Alijev e uroj presidentit vujqish për mbatjen e sukseshme të zgjeve të jazakoshme parlamentare dhe për fitorin e sigur të koalicionit lider të të cilit të zhvujqish.